miq, përshëndetje, ja ku jemi dhe në këtë puntatë drejt për drejt këtu në ATV Televizion, Albania Televizion. Bëj një përshëndetje speciale për gjithë shqiptarët që na ndjekin nga Shqipëria ditën e sotme, një mirëmbrëma të madhe dhe plot dashuri, sepse këtu në Shqipëri në fakt ka vendosur shumë dekore, ka vendosur atmosferë, muzikë, alegri, gjithandaj në sheshin Skënderbeje dhe kemi vënë re që po festohet më së miri ndryshe këtë vit Shën Valentini në Tiranë, por edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë. Do doja patjetër që po të bëja një përshëndetje për gjithë shqiptarët që na ndjekin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe në të gjithë Europën. Unë ju falenderoj shumë që jeni me mua çdo puntat këtu në emisionin me Aldon. Do doja që regjia të vendosi dhe strishat për të zbukuruar akoma më shumë atë që ne kemi gati sot për ta promovuar studion më të re nga Tirana. Dhe duhet falenderoj shumë regjinë e cila ka bërë një punë kolosale për realizimin e gjithë kësaj gjëje që ne të jemi sa më shumë e cilësi, ashtu sikur se ky program e meriton me audiencën që ka. Dhe do doja shumë që të bëja një përshëndetje për gjithë ata që na ndjekin me anë të rrjeteve sociale në Facebook, në Instagram dhe në kanalin zyrtar në YouTube Shqiptarët në Chicago. Për të gjithë ata të cilët ekspresiviteti i ditës, lëvizshmëria dhe pamundësia për të ndjekur në rrjet televiziv, do ta bëj të mundur këtë epoka bashkëore dhe inovative teknologjike, duke bërë të mundur duke transmetuar këtë në rrjetet sociale. Dhe do doja shumë që të bëni subscribe në Shqiptarët në Chicago, nga ku mund të informoheni të parët për çdo material soft entertainment, por dhe të programacionit televiziv, bashkë me kolegët e mi, të cilat uploadohen më kohë reale në rrjetet sociale. Okej, në Facebook kemi drejt për drejt më konfirmohet nga regjia. Strishat nuk i kemi gati, por megjithatë unë do të them gojarisht gëzuar Shën Valentinin të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Edhe e komplimentoj të gjithë stafin për punën që ka bërë realizimin e kësaj studio të mrekullueshme. Kështu që unë do ta nisja më njëherë me disa informacione rreth Shën Valentinit. Por para së gjithash, para kësaj, në studion e re do doja që të inauguroja një produkt të MD-s. Është ky këtu. Ky produkt i cili është jo vetëm një shampo, por është handmade cosmetic, një shampo e cila është me veti kurative për flokët tuaj, e gjeni në faqet zyrtare të MD, ndërkohë që regjia mund ta gjejë dhe logo për ta bashkangjitur në studion ton dhe për ta komentuar këtë produkt. Kjo shampo është me ekstrakt hithre dhe ndalon rënjën e flokut, ndihmon në forcimin e rënjes, pastron skalpin, ndihmon në rritjen e volumit me plot 87% dhe në trashin e fijeve të flokut. Është 100% bio, i licensuar dhe i gjeni vetëm në MD. Dhe për më shumë informacion mund të kontaktoni në sajtin e tyre, por në rrjetet e tyre dhe në rrjetet e tyre sociale, të cilat i disponojnë në mënyrë që t'jenë një kontakt sa më të gjërë me klientët e tyre dhe me publikun tonë, pa t'i tërë që pa. MD Cosmetic, Handmade Cosmetic, është distributori kryesor që ka produktet bio të licensuara dhe kurative për gjithë trupin tuaj. Për një jetë më të shëndetshme dhe me një lëkurë më të shkëlqyeshme, sepse keni edhe produkte si scrub, krem dite dhe krem nate, keni mundësi të gjeni të gjitha produktet dhe mund të lumtoni në rrjetet sociale për të informuar vetëm me MD. Okej, do doja të falenderoja jashtëzakonisht shumë Bio Medina, të cilën e gjeni në fillim të rrugës së Kavajës në qendër të Tiranës ose në rrjetet e tyre sociale. Bio Medina më ka prezantuar në studion time, në studion time të re, këtë produkt. Po, këtë produkt quhet Radical. Radical stimulon në shtimin e kjo është për shkak, besoj se jemi okay. Okej, dhe deroj përsi shumë, si kurse po thoshim, Bio Medina. Bio Medina më ka prezentuar një produkt te prokurativ,
Që është kjo këtu? Biomedinën e gjeni direkt në fillim të rrugës të Kavajës, në sheshin Skënderbej. Aty pranë sheshit të Tiranës keni Biomedinën me një dyqan me vitrinë të jashtëzakonshme, me një super produkte kurative për shëndetin tuaj. Keni gjithashtu këtë produkt radikal që stimulon shëndetin pozitiv të flokëve, kuron flokët dhe gjithashtu i volum dhe stimulon rritjen e flokëve dhe daljen e flokëve të rinj. Ky është produkt që i gjeni vetëm në Biomedina, por dhe produkte të jashtëzakonshme të tjera si scrub trupi, scrub fytyre dhe shumë produkte të tjera të cilat kanë të bëjnë me organin kryesor që dhe më të rëndësishëm që ka njeriu, sigurisht se është lëkura dhe më i dukshmi, për një estetik më të këndshme. Edhe me produktet më cilësore i gjeni vetëm në Biomedina. Okej, mbaruam dhe me këtë adet. Kam dhe produktin më të rëndësishëm të program dhe sponsor ju general, Bioxin. Bioxin keni mundësi që ta gjeni në L Store. Bioxina në fakt ka ekstrakte bio, është licensuar me vulën dhe aprovimin e Biotës, kompanisë njohur, dhe bioksina ka veti kuruese për lëkurën tuaj, ka arritur që të heqë deri në njollat e striave të shtatzanis, dhe ka një kombinim perfekt të vitaminave, ka vetit për qenë dhe krem dielli, gjithashtu ka vitaminat B, C dhe E. Një krem natyral me një super balans për lëkurën tuaj. Dhe para se të nisi me informacionet për këtë temë që kemi përzgjedhur sot, me këtë audiencë të jashtëzakonshme që kemi në më shumë se 37 shtetet e Amerikës, në gjithë Europën dhe Shqipëri, Kosovë, kemi arritur që të kemi 60% audiencës të gjitha IPTV-ve në gjithë networket televizive. Falenderoj jashtëzakonisht shumë Eltori di Autogaz Albania, i cili është distributori kryesor i sjelljes Shqipëri, i pari i cili ka sjellë revolucion në përdorimin e makinave me gaz për një makinë më ekonomike dhe për një transport më të shpejtë dhe më ekonomik, e gjeni vetëm tek Eldoredi Autogaz Albania, i cili ndodhet në Fushkruj dhe në rrjetet tyre sociale tek Eldoredi Autogaz Albania. Falenderoj gjithashtu shumë restorant Adriano, i cili ndodhet në Mullet, në Petrel, sa po kalon don te tua ta një ditën tuaj më të rëndësishme sikurse mund të jetë një ditë lindje, fejes apo dhe martesa juaj, mund t'i besohet suksesshëm restorant Adriano. Okej. Okej, regjia më konfirmo diçka? Po një sot ke ky restoranti, më konfirmo regjia dhe për shumë Valentinit. E që nëse është dita e sotme. Në regull, do të kalim keshën Valentini dhe unë kam të skeduluar këtu një informacion rreth Valentinit. Këtë rubrik unë i dedikoj, nuk është episodi i plotë i këtij programi, thjesht jemi drejt për drejt inauguruar re për të bërë dhe falënderimin e sponsorave të cilët bëjnë të mundur realizimin e programit, por gjithashtu për t'i bërë dhe një marketing të durë dhe cilësor ndryshe këtij Shën Valentini, i cili ndoshta nuk ka marrë vëmendjen e durë për mediat, por ne flasim përgjithsisht për dhuratat që bëjmë midis çifteve, partnerit ose partneres. Kemi folur shumë për mënyrën e arredimit nëpër ambiente në zyra apo vende frekuentive nga publiku për ta bërë diçka më të këndshme për partnerin ose partneren, por nuk kemi folur kurrë se çfarë është Shën Valentini dhe sepse kemi arritur që ta vijojmë këtë festim vit pas vit. Okej. Okay. Është një shenjtor gjerësisht i njohur që ka jetuar në shekullin e 3 në Rom, i cili përkujtohet në datën 14 kurt. Ai është i lidhur që nga mesjeta me simbolin e dashurisë së sinqertë. Ndërkohë,
fest në komunitetin e besimit anglikan ose në atë protestant. Kisha ortodokse e feston ditën e priftit Shën Valentin në datën 6 korik, e në datën e martirit Shën Valentinit e 30 korik. Dita e Shën Valentinit feston dhe të botës dhe pse është një ditë zyrtare pune. U lidh fillimisht me dashurin nga vargjet e Jeffrey Counser në mesjet, ko kur ulëzoi tradita e romancës. Simbolet e ditëve të sotme për Shën Valentinin janë pa dyshim zemrat, pëllumbat dhe ëngjëlli Cupid. Por pikërisht në shekullin e 18 janë ato dedikimet për Shën Valentinin që jepeshin përmes disa kartolinave karakteristike të cilat u bën tepër popullore për këtë ditë. Dhe tepër Ok, më është konfirmuar nga regjia që është koha e reklamës, kështu që kalojmë publicitet dhe rikthehemi sërish në studio. E ti më qafe? Unë kam një muaj që të pres. Sa po lyve apartamentin, tani më thua ti muat, shtroj kap, do të hapi vrima në mund? Jo, jo, nuk e duk të fëmë tuaj. Falas platformën e njëmi të rrës. Falas? Falas. Do të provosh. Po si më të instaloj? Të instalojme për 2 minuta. Me të vërte? Nëna! Ky djali këtu do në instaloj platformën Ship Falas. Faleminderit shumë. Provoni njëmi të vëve të valjë Falas dhe shikoni në 2 kanale plus paketa digital. Jemi rikthyer përsëri në studio të nderuar miq në këtë pjesë të dytë të kësaj rubrike në këtë program në me Aldo Show në ato vetë televizion ishim duke folur në fakt për legjendën se si është transmetuar vit pas viti kjo traditë tashmë e festueshme dhe kaq pozitive sikurse është kjo dita e Shën Valentinit, një ditë që i dedikohet dashurisë dhe të dashuruarve. Okej, okay, legjenda e Shën Valentinit në fakt të Ternit është diçka për simbolike, historike dhe e bukur. Dimitri Institutit Ortodox të kërkimeve shprehet se Shën Valentini ishte një prift në Romën e viteve 270, një kohë kur kisha ishte duke pësuar persekutimet të mëta. Detyra e tij ishte të ndihmonte të krishterët të shpëtonin persekutimit dhe të siguronte atyre disa rite si martesat, të cilat ishin të ndaluara nga perandoria romake. Ndërkaq, të dhënat mbi Shën Valentinit ka shumë mundësi të cilat mund të jenë të shkatruara në fillim të shekullit të 4 nga persekutimi i fundit deri tek rendi i të krishterëve. Në shekullin e 5 dhe në shekullin e 6 janë publikuar masivisht vepra, por ishte një vepër e quajtur Pasio Mari, në të cilën pasqyroheshin histori të trilluara rreth martinizmit të Shën Valentinit dhe të shenjtorëve të tjerë. Ndërkaq, sipas burimeve zyrtare, kjo vepër deklaronte se Shën Valentini ishte persekutuar për shkak se ishte i krishterë dhe se kishte marrë pyetje nga vetë perandori Klaudi II. Më falni, ishte impresionuar nga Valentini se kishte diskutuar gjatë me të, madje ishte përpjekur dhe ta binte të fejë në pagan, që në këtë mënyrë të tonë të jetën. Valentini ishte akuzuar për kundrazi përpjekur që ka të kjautit të shterë, për këtë shka a i ishte akuzuar. Joni po, të dëgjoj? Po, për parë të ekzekutoj, a i kishtë të shëruar vajzën e verbër të rojes të burgut në Asteri. Prej gjithë kësaj mrekullie, vajza dhe 24 antarët e familjes të saj, kishin betonit e kizitit dhe ishin pagë. Veç kështë Valentin dhe për
martuar duke ishin ushtar të voçës dhe të për këtë profesion. Por vendos vende të famshme mënyrë që ata që të bënin devotshmërinë ndaj Perëndisë dhe për të sipër të mbështeteshin testë krishterë shëve. Unë ju falenderoj shumë që na ndoqët në këtë tat, do doja që t'ju uroja sa më shumë dashuri për gjithë çiftet e reja, por dhe për ata të cilët kanë dhe shumë vite me njëri tjetrin, sa shumë paqe, na ish për shumë dashuri paqe për njëri tjetrin, sepse dashuria është dukuria më e bukur dhe më pozitive që mund të ketë komplet bota. Dhe e them të me plot gojë sepse është i tillë dhe televizioni që ndiqet në gjithë botën dhe dua që ky mesazh të ndiqet nga gjithë kudo që ndodhet. Sa më shumë dashuri dhe pozitivitet për gjithë ju. Ju përshëndes shumë të gjithë dhe do të shihemi puntatën e radhës. Mirupafshim.